Ai është i njoftun për shumë krime. Ka bo shumë vrasje, shumë krime, ka qenë organizator shumë i madh i krimeve, kriminalitetit të ndryshëm. Atë që ka pas fuqi të madhe sa ajmo, nuk ka ditë që ka është friga, as kur ka pas kontakte me Fort Francesas, me Ulex, as me ndërkomtar, a e ka ndi vetën shumë të fuqishëm. Deri në momentin, kur u formu lista sërbe. Deri në formimin e listës. Formimin e listës sërbe. Këti nga dal-dal, filloj me i ra fuqia, filloj me i ra pushteti, ku shemanin men, ka pas dhonë një deklarat se e përmenet ju parët zgjedhjet. Edhe po të ishte gjallë kjo, edhe po të ishin bajt ato zgjedhje, kjo nuk ish me i fitu. Absolutisht s'kish me i fitu. Sepse ma edhe për krasit e vetë e kishin frigën sepse ishin të marginalizuar nga grupet kriminale të Radojqiqit edhe të tjerve. Shumë mirë, besoj që të gjithë e manin men, kur e ka dhonë një deklarat, kur ajtë ashtë hinin luftu konfrontu me pushtetin e Serbisë, kur tha, mos më detyroni se ko me fillu me folë, që i binte se ky ka qenë i gatshëm të gjitha me i pranu dhe me folë, se vetë fakti e po që i hupi pushteti dhe në momentin që ka thonë një avë maherët, që ko me fillu me folë, është thë bovrasja Oliverit. Për ndryshe, dyherë kom qenë iftuar në gjukatë speciale për me dëshmu për në Hagë, dhe kam pyta a du me qenë me ftyrë të kodifikume, nuk kom pranu, sepse në e kom pas një emision sa e gjirimeve të mija, që ato që nuk nga kalon urën me kalu, e kemi dërgu, falenderoj Halit Beranin shumë, i cili ka qenë iniciator, se kanë di prediku që e kom qatë gjirim, jemi bo bashke, kemi bo gjirimin, edhe e kemi që në këfor edhe shërbime inteligente të ndryshme ku ta dione, edhe në sa e qati gjirimi ajo është arestu. Mandej, kur kam shku dyherë si dëshmitare, kanë kërku me a du me kodifiku, kom thonë përderi sa 70 minuta, kom fornë në një program televizir, pse duhet ta kodifikoj fëtyrën. Nuk është diqka që une jëmë të bogë njështër, është fakt, është dëshmi dhe dëshmit gjirimet flasim vetë. Dhe në funë e pësoj qështë... Zotëri Murat, kush ishte Oliver Ivanovic dhe pse u vra Oliver Ivanovic? Ju e një jetuës për një kohë të gjatë në veri. Une kom punuar gjatë në profilin e ti, dhe të të gjënë zyrtarët e kontingjentit ndërkomtarët, të cilit kanë formu një njësi... Dhe si u bë pjesë erojave të Urës, Oliver Ivanovic? Të tregojmë si janë formu erojët e Urës. Erojët e Urës së pari janë formuar si shoqat fetare, Shën Dimitrije, ose Sveti Dimitrije, në kuadë nën patronatin e kishës ortodoksë. Një prift, to ma mund të adhe si kuptoj gradat e prift, ta proti, thojnë, ka qenë personi ma i shëqërushu. Nuk e di për prift është shqiptar, nuk e di për atë atyrë. Pa s'ka rëndësi kërkëri fondë. Nuk janë njëjtë. Nuk janë stonë, nuk janë stonë, nuk janë stonë. Edhe, kjo ka qenë, i atë dhe thotë, që nga dita e dytë, kur kam zbrit për i molin për krasi qytetarë, ditën e dytë, ku ka hikë fori Oliverin e kompo në urë të ibrit, dhe disa quna me do stupësat bejzbolit. Qësë nëse kemi ditë që o ka ndohë.